Gjatë gjithë fushatës elektorale, mazhëranca ka sulmuar jo pak LSI-n, si dhe ka dhënë theksin se kjo fort çdo ditë po tkurret. Kandidatja e LSI-s në Elbasan, Claudia Krasnika, në fjalën e saj kundërpërgjigje deklaratave të Semajtës. Sipas saj, pohimet e tilla jo vetëm që nuk janë të vërteta, por kanë shërbyer si marketing për forcën që ajo përfaqëson. Unë datë par mazhërancën dua ta falenderoj sepse në qofë se ka një parti politike që neve po na bën marketingun më të madhë duke shpenzuar konga minutajji fushatës të tyre, është Partia Socialiste, sepse që në fillim të takimit e fillon dhe mbyll një takim të tinë elektoral, qoftë Zotit Auland Balla në Elbasan, qoftë Edirama dhe çdo përfaqësues të tyre, merakun më të madhe kanë me LSI-n. Sigurisht, unë i mirë kuptoj, sepse LSI-a është një parti vetëm në rritje, mendon se duke intimiduar administratën, qytetarët e Elbasanit, mendon se LSI do të jetë në zbritje. Përveç se na bën mirë, përveç se radhët tona shtohen, struktura tona konsolidohen, qytetarët e Elbasanit bëjnë diferencën kush është Lëvizja Socialiste për Integrim, çfarë ka bërë Lëvizja Socialiste për Integrim në kohën kur ka bashkëqeverisur qoftë edhe me Partinë Socialiste, ka qenë gjithmonë në mbështetje qytetarëve, ka patur në fokus rinin, punësimin, arsimin, mirëqenien e këtij qyteti.